pikërisht administrata bashkisë. Kryetaria bashkisë Shkodër, zonja Voltana Ademi, e njëkohësisht presidente e klubit të futbollit Vllazninë, ka folur për herë të parë zyrtarisht për skuadrën kuqe blu që pas rënjes nga Superliga. E ftuar në emisionin Tonight në televizionin Star Plus, zonja Ademi fillimisht është shprehur se të kërkuarit ndjes nuk mjofton. Mëtej, presidenti e Vllazninës bën me dije se ajo ka ndjerë frikën 6 javë para se të mbyllej kampionati, pasi ekipi nuk kishte mobilizimin e duhur për të arritur mbijetesën. E ndër të tjera, Ademi vijoi duke u shprehur se administrata nuk luan futboll, por lojtarët që janë paguar dhe kanë marrë përsipër këtë detyrë. Ka një ndjes, por edhe ndjesa është e pakt. Nuk mjofton. Ndoshta ajo frika që kisha unë në 6 javët e fundit para se të mbaronte, pavarësisht fjalëve, nuk ishte një mobilizim të dukshëm për ta mbërritur. Sigurisht administrata e bashkisë së Shkodrës se ka pat mundur të los futboll, nuk luan administratën. Luajnë të gjithë ata për të cilët kanë marrë angazhimin për të luajtur, ata të cilët kanë marrë angazhimin për qenë pjesë e skuadrës. Kanë marrë përsipër dhe kanë zgjuar, kanë besuar kapacitetin e veta për ta çuar atë përpara. Dhe askush nuk priste dhe nuk donte që të kishte një tërheqje edhe të lojtarëve të cilët për shumë arsye, edhe vjet, edhe si vjet, të mos angazhimit vet, nuk arritin të bënin atë që duhej, pavarësisht se atyre u ishin krijuar të gjitha kushtet. Klubi i futbollit Vllazninë ka nevojë që të rekuperoj shpejt dhe të mund të ecë përpara, sepse është ky aspekt që ka munguar dhe i ka bërë dëm klubit, sepse s'ka mundur të ringrihet për vite me radhë. Kryebashkiakja në intervistën e saj vijoi duke u shprehur se Vllazninë duhet të rikuperohet sa më shpejt për të ecur përpara. Ndërkohë sa i përket privatizimit të klubit, zonja Ademi u shpreh se ky është absolutisht qëllimi i saj, ku në datën 9 maj është dorëzuar vlerësimi i aseteve, një hap shumë i rëndësishëm për privatizimin. Mëtej, ajo bën me dije se derisa të mbërri momenti i privatizimit, lufta do të vazhdojë për të rikthyer në kategorinë superiore. Mua po më qëllon dy herë që të privatizoj klubin e futbollit Vllazninë. Absolutisht, nuk kam mënyrë tjetër, po ndërkohë duhet vazhdojmë punën sepse dita ditën nuk pret. Dhe ne tashmë kemi përfunduar vlerësimin. Ne na dashur shumë kohë për të arritur deri këtu. Prandaj procesi do vazhdoj, dhe do të doj kohën e vet. Pra ne do ta mbrim këtë. Ne në të njëjtën kohë duhet të rimarrim më një herë ritmin për të vazhduar dhe për të luajtur dhe për të mbritur aty ku duhet jemi në fakt, në kategorinë superiore. Ademi në vijimësi të intervistës së saj sa i përket skuadrës së Vllazninës dhe ecurisë së masave që do të merren, shpreh mendimin e saj se duhet bashkia dhe privati bashk ta drejtojnë këtë ekip, se ndryshe nuk do të funksionojë, ka përfunduar kryebashkiakja Ademi.